Kombëtarja ka nisur këtë të hënë në shtëpinë e futbollit, përgatitjet për ndeshjen vendimtare të 12 tetorit kundër Çekisë, që përcakton shumë për fatin e kuqezinjve në Europianin e Gjermanisë. Trajneri Silvinho duhet t'ia dalë parë Djan Ismailin e dëmtuar, i cili ka humbur sfidën, ndërsa pjesa tjetër e kombëtares mendon për suksesin historik. Nuk është ndeshje e lehtë sepse janë kundërshtari i fortë, kanë mësuar vetëm 2 gola. Por ne duhet him me qasje dun, duhet him pa efori edhe ta bëjmë maksimumin ta marrim rezultatin pozitiv. Ne lozim për të bërë gola, ne sulmues duhet me bërë gola, edhe kështu që jemi të lumtur kur shënojmë, po shpresojmë që të shënojmë tani në kombëtare. Besoj është koha. Dy futbollistët e kombëtares u ndalen edhe tek tifozët, të cilët blen brenda pak orëve të gjithë biletat. Është për kërkoja shumë e madhe për neve dhe shpresojmë të mos i zgënjejmë edhe këndeshjet, ta bëjmë sikur ndeshjet e kalune, edhe deshta t'i falenderoj tifozët anë mbanë shqiptarisë ku janë që vinë në mbështesin. Ti kisha lutë tifozëve që mos të hedhin ashtu flakadan, sepse do na denojnë edhe do i denojnë ata dhe do jetë edhe për ne si futbollistë keq sepse kemi nevojë për ata. Shqipëria vjen si e para e grupit kualifikues në këtë përballje me 10 pikë, 2 më shumë se Çekia e vendit e dytë, por që ka një ndeshje më pak. UEFA ndërkohë ka përcaktuar edhe arbitrat e ndeshjes, të cilët do të jenë nga Holanda, me kryesor Dani Makelje.